Se dhe unë e kisha Edhe drejtu. Gjykatë Kushtetuese, pse edhe presion publik. Pse opozita ku drejto se di? Bujim, po thot nuk ka sanksione pa ndaj pigo. Tash. Po a ka ndërgjegje, o bujim. Ndërgjegje a ka në këtë vend. Po dhe, edhe unë po Ndërgjegje pes. shtetërore, me një shtetërore a ka. Ato që mund ta prapim pak debatin se sot vërtet e duke ma pa mundësu me bë debat me të tjerë. Faleminderit, kam Pala shumë respekt. debatin që jeni tu e bo, më falë. E di, nuk të pëlqen ty, por Po nëse hish mund më pëlqen sepse po keshni me sene që duhet me kojt. Qartë, a mundemi 30 minuta tash qeshim se një orë qajtëm me këto që na theti. Të kallzova. Qëto që të tregova. Tregova. Po nuk isha me dhonë deklarata ku... Mas pari nuk isha me shujt, si do që po shujnë. Që jo marre që po shujnë, në qitë situatë. E në veçanti opozita. Ose... Për opozitën jam Për opozitë mos bëj gajle, nuk është të folur. Ose nuk isha me dhonë mesazhe kundërthanëse. Njëri ashtu. Jepe mesazhin e do më thonë PDK-ja, cili është mesazhi i PDK-s? E marrin një vendim të kryesisë, edhe sot i del një deputet, thot na po dojmë me bo a është me marrë verë, a din koalicion me Vetëvendosjen. Po Vetëvendosja s'po do me bo koalicion me juve. Çka?